Ju përshëndes të gjithëve, jemi drejt për së drejti në transmetim në Suri Televizion dhe Suri.net. Do të flasim edhe sot për gjithë atë që ndodhi dhunën e shënuar ditën e djeshme me banorët e zonës Astirit. Kujtojmë, ka qenë një ditë transmetimi e gjatë ajo, ka pasur disa persona që kanë mbetur të lënduar dhe të plagosur nga banorët si pasojë dhunës ushtruar nga policia në drejtim të tyre. Këta të fundit vijojnë qendresën dhe protestën në mbrojtje të banesave dhe bizneseve të tyre. Një prej personave që kanë mbetur më shumë i plagosur më seriozisht me të dyja këmbët e thyra është Artur Muja. Ne do t'jemi tani në banesën e tij, është kolegu Ermal Rizaj që ndodhet pranë familjes dhe të plagosurit i cili sapo është kthyer në shtëpi. Ermal, përshëndetje. Përshëndetje Armela, ashtu siç e thate dhe ju, ndodhem në banesën e zotit Artur Muja i cili mëngjesin e djeshëm me disa banorë të tjerë ju drejtua spitalit të traumës pas dëmtimeve që ata pësuan për shkak të përplasjes me policinë e shtetit. Unë ndodhem këtu me zotin Artur për ta pyetur se çfarë ndodhi mëngjesin e djeshëm dhe çfarë pasoja shka ai pas 24 orësh. Zoti Artur, ju keni qenë në një lokal ku bashkë me disa banorë të tjerë prisnit punojnë të IKMT-s, por në fakt pati dhe një numër të lartë të policisë së shtetit, një numër të efektive të policisë së shtetit. Si shkuat në këtë gjendje që ju jeni sot me dy këmbë nallçi? Tani dihet se për një viti banorët e Nazësre protestojnë për drejtën e tyre, për të mbrojtë banesat e tyre, familjet e tyre. Edhe dihet domethënë se e gdhim aty pothuajse, se ishim dieni që ata do vinin për të shem shtëpijat. Unë lodhëm një numër i konsiderueshëm i banorëve, rreth 200 vetë mund të kemi qenë, dhe kemi gdhia aty, dhe më thonë, dhe në ora 5, dhe më thonë, 50 në gjysëm këshu, kur pam një fort shtuar, dhe më thonë, policisë shtetit. Edhe dinim që të nga godisni, dhe më thonë, do nga shpërndanën. Do me thonë, ndodhe që e keni pa dhe vetë, me forca, thonë në shëje, do me thonë, ndërhyrën me gaz lëcjels, ka pas edhe plumba gome, që disa banor nuk du në prononcohen. Si e vërtetoni ju që ka pasu plumba gome? Atë ka kapur këtu plumb gome në këmbët që kena lëqi? Mua personalisht nuk ka kapë. Ju kemi shpëtu, dhe më thonë, se këpse ke kanë qenë ca piketur, dhe më thonë. Ata që janë kapë nuk du në prononcohen. Gjithse si, unë kam nga paniku, dhe më thonë, e sipër, sepse u futëm brenda një ndërtese, ku u hodhe dhe brenda gaz helmuse, glotësjelëse që ishte aty, ku kishte gra, pleq, fmi, që ne që ishim më tri po e ndimonin, dhe më thonë, sepse ato ishin gjendjat asfiksimi. I kemi ndihmu, dhe më thonë, që dalë një najrë pastra, se të jepë një uja, ku dion. Në ato momente, nga paniku, ashtu, fillum dollu në qati i sipër. Dhe dhe, dhe më thonë, në shtyrje sipër, dhe më thonë, ca kemi ra, dhe njërë nda ata, dhe më thonë, që ranë poshë galerësia. Pra, jeni hedhur nga kati i parë apo nga kati i dytë i banesës që u thoni që jeni ngjitur? Një katë, do të thonë, ishte një katë, nuk mund të them i dytë. I katë, do të thonë, banesë. Po ishte lartësi e konsiderum, bi një katë, do të thonë, nuk mund të allogarisë sa metra. Kështu, do të thonë, nga qenë gjare. Do të thonë, i kemi i gazit, do të thonë, në futën gazin edhe brenda godinës. Ku shumë gra e pleqë, do të thonë, kanë qenë shtrirë, që i kemi ndihmu për t'i nxjerrë në ajër, pastë. Sa minuta ka vijuar kjo përplasja mes jush dhe policisë mëngjesin e djeshëm të kjo zonë? Qa zgjati 10-15 minuta. Ne nuk e kishim plan asë përplasje, thjesht po protestonim paqësirë, dhe më thonë. Po në njëra se si erdhen ato, se si u mobilizun, dhe më thonë, kundra neshi, dhe më thonë, si kur kishin ca kriminel për balë, jo protestus, paqësorë, dhe më thonë, që po protestonin për banesat dhe tyre. Nuk e di, dhe më thonë, të trajtoj, dhe më thonë, shteti, banorët e vetë, ose popullin e vetë si kriminel, nuk e kuptojtë.
Në spitalin e traumës, çfarë ju është thënë nga mjekët duke parë se këmbët i ketë dyja nallëçi? Kam të thyera, domethënë, të themra të dyja, kam të thyera, edhe ka vilën dëmtuar të dyja. Ka vilën nallëçi. Si ka qenë trajtimi i mjekëve ndaj banorëve të Turnazës, paske s'ka qenë i vetëm, por një nga ata që ka pasur më shumë dëmtime, por si jeni trajtuar nga stafi mjekësor në këtë spital? Them të drejtën, unë nuk është se u paraqita si banor i Unazës, nga frika e policisë, të thash, domethënë, disa biles nuk janë pronuncuar fare për këtë temë. Edhe unë nga frika e policisë nuk, domethënë, thash nuk kam lidhje me këtë, domethënë, jam banor larg. Nuk u pronuncova për këtë. Domethënë, u trajtova normalisht si çdo njëri që kërkon trajtim dhe kaq. Banesa juaj ose biznesi a është shembur ditën e djeshme dhe a keni pasur ju një komunikim nga IKMT-ja, një letër për prishjen e objektit që ju keni në këtë zonë? Tash i banesa ime është edhe biznes edhe banes ku jetojmë, dhe thonë, është ndarë. Banesa ime është në proces gjyqësor, dhe thonë, unë personalisht. Ndërkohë, vllajin që e kam gjithë është i legalizuar, dhe ku ndërkohë kemi bërë pagesa, dhe me thonë, për i ditë. Vllaj dhe është bërë, musë është bërë, nuk i ka dalë legalizimi, pjesës time. Faturat financiare në kanë dalë në të njëtën ditë, pagesat janë bërë në të njëtën ditë, ndërkohë që gjithësësi, banesa ime është proces gjysor. Ndoshta edhe nga kjo janë frenuar, po ndoshta edhe nga gjëra të tjera, po për momentin na kanë dhënë kod, do të thotë, që ta boshatis, edhe kanë boshatis. Sa pritet që të vinë nesër, po kështu që pra pritet që të vinë këto 2 ose 3 ditë, por ju është të thënë që ti boshatisni. Në qofë se ndodhë shembja e këtyre banesave dhe ju keni marrë masa, si që deklaroni që po i bësh atisni, po ku do të shkoni, ku do të punoni për shkak se tha që keni edhe biznes, por edhe shtëpi? Sinqerisht nuk di që atë them për këtë pjesë, sepse ne jemi edhe me kredira, me gjona dhe me dhona, edhe kjo shtet, asë merë përsi për asë i gjo. Ti trajtoj, dhe me dhona, qytetarët e vetë, si që ta kone, vla. Qofë se ti të keni një projekt, ndërkohë që ai projekt nuk është zbardhur, edhe është projekt korruptiv që e dinë gjithë, më thonë, sepse rruga këtu nuk është as si bulevardi, as si shkoza, e ku dihun, kjo është rruga e bërë, me 8 korsi, 4 e 4, me trotuare ka qenë, me lulishte, me pemë, që dihë, më thonë, që i hoqën, po ne e dim që kjo është projekt mafios. Mafia e ndërtimit është e fuqishme, valla, çfarë them. Kto është projekt për ndërtime. Kto shtëpi po i prishin kot. Që t'i hapin rrugë oligarkëve dhe mafisë ndërtimit. Ne e dim. Biles, un kam një informacion që dje, po. Ata drejtorët e lartë kush është atje, ata kanë festuar për shembjen e Unazës së Re. Pra drejtorat që kanë zhvilluar operacione djeshme, si nga INUK, si nga IKMT, si dhe nga policia e shtetit, si pas jush, kanë festuar, thua? Ta e ketë sigurt, ta e ketë sigurt. Biles, edhe dje, shumë nga njerëzit banorët i kanë padë, me thonë, duke qesh, duke busqesh me fatkesin e tjetrit. Me thonë, ja, ju prish të në Haji Biles, jesh prish shpia tre kache, ka 5 familjar, 5 kunor, dhe me thonë, djemë të martuar me fmi, me, e shprisha dhe e kalonë të ju, mes shiut, as ti siguro jetes, as banes, as ku di gjohë, nuk e di unë, qa shtetë është kjo. Shtetë kriminel, shtetë se edhe Serbi, Miloševiç nuk ka bo me Kosovartë, nuk e di që atë thëmë për këtë pjesë. Ka shumë banor tjerë, dhe me thonë, që janë prish, e kanë dalë në djelë. Ose në shisë, dje ka qenë shisë, asë djetë s'ka pasë.
Po Armela? Si u shkua, kam një pyetje për zotin Muja, si u shkua deri tek përdorimi i bombave Molotov ditën e djeshme nga banorët e zonës së Astirit? Ka qenë ky një episod që ka ndodhur përpara situatës brenda lokalit? Pse erdhi ky reagim i banorëve pra? Në kushtet kur do të shembeshin 33 ndërtime që nuk kanë lidhje me këta? Zotin Muja, në njëra anë, policia gjuajti me gaz lotësielës dhe ju thoni edhe me plumba gome, por nga ana tjetër edhe banorët u kundërpërgjigjur me gurë dhe me disa bombla molotov. Po, kur ka ardhur kjo kundërpërgjigje, pas ju hodhë gaz lotësielës apo më para? Kundërpërgjigja ka qenë e me një hershme, nga do dy kratë, sepse ne nuk kemi provoku. Pra kanë qenë të parët policia që ka ardhur në lokal? Ne jemi provoku. Si, në çfarë mënyre? Për ta sjaruar për gjithë ata që na ndjekin. Po të afro do më do ndje, ka qene me njëshme, ka të dyja palët. Pra, dhe mënyra juaj për t'i larguar, ata ka qene gurët dhe molotovët? Gurët, molotovët është edhe në bas gazet të lotësielës. Pra, fillimisht i keni larguar me gurët dhe më pas gazet të lotësielës, jeni keni bërë një kundër përgjigje tjetër? Po, kështu ka qene. Sa fëmi ka pasur mëngjesin e djeshëm aty, prafërsisht, sepse ju thoni ka qenë rreth 200 persona, por sa fëmi? Me prafërsi nuk më të di, po rreth 20-30 kalama i kanë qenë. Dhe më thonë nga 15 e poshtë, 15 vjeqe e poshtë. Shumë banorë deklarojnë se në kohën që Zotë Rama ka qenë kryetar bashkije, është prishur një pjesë e banesave, ekzistuseve, bizneseve, por ju jeni prekur më herët nga këto prishje, pra është prishje e dytë që ju shkakton Zotë Rama, po e quaj? Unë jam prish dyherë, kjo e bje treta, në 2004, në 2015, në 2004 dhe me thonë, atëherë di që do hapi, dhe me thonë. Edhe kërkuam banorët, protestuam edhe atëherë, edhe i tha 22 metrë nga aksi. Oke, u shkutën gjithë 22 metrë. Në 2015, pas taj, erdi tha, qanë të ta për estetik, i prishin, për bukuri. E, mi, hajtë. Kjo është era tretë. Po tash i për qa për i prishë. Ndërko që shifet rrugët, nuk do më, se sa është, 4 korsik, 4 andet, 8, o trotuari, 5, pra, kjo rrugë ka qenë mbaruar. Ky projekt nuk bëhet transparent. Arsyeja, edhe tani që po ndërhyn për gjasme për nën kalimi, se ka qenë projekti për mbi kalimi, kanë bënë nën kalim. Nuk e dim, se nuk e kanë bëhet transparent. Ta din edhe banorët. Ta din edhe banorët. Projektin. Po e transparent. Për qa për i prishit ati i shpia ati thell fare, Nuk e kuptoj, nuk di që të thëmë. Edhe në pjotë, ju tha që jeni proces gjyqësor, po a do vazhdojnë i betejen me gjyqësori në lidhje me dokumentat dhe me shembjen e banesës dhe biznesit tuaj? Unë flasë personalisht, unë do të ndjekë, po ta kënë qartë, të gjithë ta që kanë festu dje, banorët e Unazës së Re do tjenë edhe më të organizuar. Pra, ju qëni humë betejen, por jo luftën? Jo luftën. Ta kënë qartë, do t'jenë edhe më të organizuar. Do t'i kërkojmë të drejtë atoan njim-një. A ka pasu më... Edhe shkaktartë e këtë kësaj që ndodhe, do të përgjigjën. Se nuk do t'jenë gjithë jetën në ato pose. Do të përgjigjën sepse janë paliqëm. Këtu është vepru me paliqëmëri. Të liqëm jemi ne, se kemi mbi 25 vjetë. Që ose do të hecim si pas kushtetutës. Po Armela? Si ka kaluar nata në familjen Muja? Kuptojmë, zoti Muja vetë ka qënë në spitalin e traumës, po a ka pasur më paraqitje të punojnësve të IKMT-s apo punojnësve të policis në këtë zonë apo pranë këtyre familjeve? Zoti Muja, ku keni dalë në spitalit ditën e djeshme dhe apo keni dalë sot në mëngjes? Dhe dojët pyësja që si ka qënë situata pas tregjes e punojnësve të IKMT-s dhe forcave të rende, a ka pasu qërkullime gjatorve të vonat të natës? Unë sa shkova, dhe më thonë, mora trajtimin e dhika, dhe më thonë. Dole direkt, po. Se nuk doja të rria, dhe. Kurse dherej në ora 6-7 pa ca kanë qenë prishe, dhe më thonë, kanë qenë duku bo.
Por gjatë mbarimit të aksionit, a ka pasur qarkullim të forcave të policisë në zonë? Janë tërheqë gjitha në atë kohë. Janë tërheqë gjitha. Sa kanë mbaru, ato prishët janë tërheqë gjitha. Janë largu. Po, janë largu. Çfarë do ndodh? Ke një mesazh për zotin Velie, i cili thot her pas here se banorët duhet pranojnë dëm shpërblimin, dhe për zotin Rama? Për zotin Velie nuk kam ç'a them përveç asaj, domethënë që ne kemi kërku dialog shumë shpesh me atë person, edhe nuk është përgjigjë. Shmanget. Ai për neve është armiku kryesor, pas e Diramës. Edhe mashtrimet e tij vazhdojnë prapë, s'ka problem. Nuk e kemi problem për mashtrime, se ai thjesht bëu kështu. Monotone, vazhdojmë me mashtrimet, ne do vazhdojmë me gjëra të tjera, se nuk do të jetë edhe për shumë kohë, edhe ai ta di domethënë. Po, Armela? Jo, këtu do e ndalesh edhe unë në fakt, si do të vijojë qendresa e banorëve, sepse sikundër tha vetë zoti Muja Ermal, pritet të ketë një tjetër reagim ose një tjetër aksion shumë të afërt kur do të shemben edhe objektet e tyre. Por përveç kësaj duhet ndalesha pak edhe tek premtimi që ka bërë zoti Basha ditën e djeshme. Është një shtys premtimi që ai ka bërë për një dëmshpërblim të plot. Po bëj dy pyetje pra njëkohësisht. Për një dëmshpërblim plot është një shtys që këta të lejojnë shemjen e banesave dhe të bizneseve? Po. Zoti Muja, si shikoni premtimin e zotit Basha? Është një shtys për banorët, premtimi që me ardhjen e opozitës në pushtet, gjithë banorët do të shpërblehen cent më cent sipas zotit Basha? Po, kjo është një diçka pozitive. Flas personalisht, tash nuk e di se sa se ç'a do arrije, domethënë. Kjo ju motivon që ti lini banesa dhe të prisni dëmshpërblimin apo ti mbroni deri në fund? Ne banesa do i mbrojmë deri në fund, sepse të thash tu veprohet me paligjshmëri. Ta janë paligjshëm me veprimet që po bëjnë ova. Sepse edhe po të kërkohet në gjykatë e drejta, këtu nuk e gjen. Po ne nuk do stepim nga kjo. Ne do vazhdojmë. Sepse shpresojmë se në këtë vend do të vijë drejtësia dikur, nëse nuk do vazhdohet kështu. Ne do i mbrojmë edhe ato gërmadat, edhe të tjerët janë panor që janë pronuncu, kanë thonë këtu do rrim të gërmadat. Kaq. Vetë ajo do vazhdojë. Ai pronuncimi i zotit Basha është pozitiv për ne. Të shohim në të ardhmen. Po, Armela? Po, kjo është situata deri në këtë moment në familjen Muja, sigurisht mbetet për të parë se çfarë do të ndodhi në orët në vijim aty Ermal. Nuk e di se si e kalojnë natën në fakt të gjithë këta persona, po kam edhe një tjetër pyetje në fakt që më shumë të drejtohet ty se sa zotit Muja. Në djenin tënde janë kontaktuar nga policia banor përveç zotit Muja dhe banor të tjerë pra apo që akuzohen për ngjarjen e djeshme? Nuk janë kontaktuar banorët që akuzohen po e quajnë për ngjarjen e djeshme, sepse policia ka deklaruar se një person është arrestuar, që është Shkëlzen Sadika, i cili ishte shpallur në kërkim, ndërsa sipas policisë janë rreth 25 persona të tjerë që janë shpallur në kërkim dhe po procedohen në gjendje të lirë në lidhje me situatën që ndodhi mëngjesin e djeshëm në zonën e Unazës së Re, ku tre efektiv të policisë së shtetit ju drejtuan spitalit të traumës për të marrë ndihmën e parë mjekësore, por 10 banorë të kësaj zone shkuan edhe ata në spital pasi për shkak të gazit lotësjellës dhe për shkak të përplasjes me efektivët e rendit ata u dëmtuan, ndërsa një pjesë e banorëve për shkak se i druheshin arrestimeve dhe kishin frikë se mos arrestoheshin nga policia e morën ndihmën e parë mjekësore tek të afërmit të tyre. Falenderoj edhe zotin Muja për këtë intervistë ekskluzive për Syri Televizion. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Mirë takofshëm.